shërbimet publike të sterilizimit dhe të check-upit, sikurse po informoja komisionin, në listën e dëshmitarve të thirrur nga ana e këtij komisioni, pra të dakordsuar dhe të thirrur nga ana e komisionit për ditën e sotme, janë minimalisht 4 dëshmitarë të cilët refuzojnë të paraqiten. Janë shtetasit italian Umbro Stalcine, Elisabeta Anzanello, Giorgio Tardioli, të cilët refuzojnë për herë të tretë që të paraqiten. Është bërë njoftim policisë së shtetit ditën e djeshme, njoftim i dakordsuar pra nga komisioni. Nuk kemi asnjë përgjigje nga ana e policisë së shtetit dhe nuk kemi asnjë informacion dhe asnjë njoftim nga ana e tre shtetasve italian, që duhet të përmend faktin ata janë aksioner, pronar, punonjës, konsulent të një kompanie koncesionare, paguan me paratë taksave të shqiptarëve. Janë edhe kompania koncesionare dhe kompanitë e tjera që kanë hapur në Shqipëri i përgjigjen bazohen në legjislacionin shqiptar dhe kanë detyrim që të paraqiten në këtë komision, dhe gjithashtu edhe administratori i kompanisë koncesionare Triple Life, pra koncesionare të check-upit, për koncesionin e check-upit, ka njoftuar që ndodhet jashtë vendit dhe vjen nesër mbrëma vonë, dhe është, ka thënë që është i gatshëm që të paraqitet para komisionit ditën e enjta. Gjithashtu ju informoj që ditën e enjta është afati i fundit i afatit të shtyrë pra të komisionit të timor nga ana e seancës plenare. Në këtë kuptim duhet informoj që kemi pothuajse 10 dëshmitarë, të cilët dëshmia e të cilëve është pamundur që të ezaurohet në ditën e sotme, në mënyrë që ditën e nesërme të miratohe raporti dhe pastaj të vijonte me miratimin e seancës plenare. Gjithashtu ne si deputet të opozitës që ditën e parë kemi kërkuar që të paraqitet për dëshminë e saj zonja Vilma Nushi, kemi kërkuar kryeministrin Edi Rama. Gjithashtu kemi paraqitur komisionit edhe në ditën e sotme, kemi paraqitur dy kërkesa si deputet të opozitës në mënyrë që Vilma Nushi e Edi Rama të paraqiten për dëshmitë e tyre, janë dëshmi kyç për punën e komisionit e timor. Ky është vlerësimi i deputetëve të opozitës. Gjithashtu kemi edhe shtetasin Artan Leshi, zotin Biba, të cilët janë punonjës të kompanisë koncesionare të sterilizimit, pra Sani Service, të cilët nuk janë paraqitur, sikurse e shihni, dhe zoti Arben Gjata, janë minimalisht 10 dëshmitar, të cilët dëshmia e tyre është e pamundur që të realizohet në ditën e sotme, që të paktën për sa i përket pjesës së dëshmive mund të konsiderohi si dita e fundit. Personalisht, si kryetare e komisioni, por edhe duke u konsultuar me kolegët e mi deputet, të nga ana e opozitës, deputetët e opozitës në këtë komision, duhet informoj që ne e konsiderojmë të pa plot punën e komisionit e timor, dëshmi të pa e zauruar, dhe gjithashtu kemi kërkuar nga ana institucioneve pas dëshmive të dhëna në këto komision, janë kërkuar nga ana e tyre dhe institucioneve të ndryshme, një sër dëshmish faktësh provash të cilat nuk janë vënë në dispozicion këti komisioni. Unë do doja që neve ta diskutojmë, ta shqyrtojmë në tani, do me thëmë, para se trasim dëshmitarin e parë zotin Beqaj, për të vendosur se qëfar do bëjmë me komisionin. Ne gjykojmë që duhet kërkojmë një shtyrje tjetër. Ligji nuk përcakton se ka një shtyrje, dy shtyrje, apo ka një numër caktuar shtyrjesh. Ligji përcakton që duhet të ezaurohen të gjitha hapat, gjitha dëshmit para se të mbyllet, para se të konsiderohet mbyllur puna e këti komisione. Atëherë, kush e do fjallën për procedurë?